dorë, vërtetë. O, më shurë. Dire ka të të tërë, në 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 në. Në ligjin e ujrat, një është që janë, ujrat janë pasuri me interes kombëtar. Ju e dini që edhe këtu në letrën që na keni dërzu, dhe një 72, do më thonë, për përdorimi ujra me qëllim, një pikë shtatë, përdorimi ujra me qëllim të shfrytëzimit energjisë elektrike dhe gjeotermale, jepet leje ujore. Dërsa, për dërtimin e të centraleve, decidivisht thuhet që kjo bëhet përmes koncesioneve. Dhe më thonë, për problem të energjisë elektrike, pse deri më sot, institucionet e Kosovës, dhe konkretisht institucionet e juja që ju e prezentoni, nuk keni respektu këtë nën për koncesione dhe dhënjen për problem të energjisë elektrike, kemi vrejtje nga institucionet, shoqërisë civile, aktarë të shoqërisë civile, nga banorët, që nuk janë shfrytzu, apo nuk janë përcjell sa duhet njoftimet për publikun, për dëmet që mund shkaktohen, për impaktin mjedisor, por edhe një të nkohë nuk ka pas shqyrtimi publike sa duhet. A keni pas ju, si zyrtar të këtyre institucioneve, ndë një diskutim publik, sa keni qenë kontakt me qytetarët e atyre zonave ku janë ndërtu kërë të zëtralet, dhe a i keni marë parasysh vrejtjet, sepse ka pas vrejtjet të mëdha edhe në qasje në dokumente publike, po ashtu edhe në diskutimit publike që kanë pas. Shfrytëzimi i resursit, i qëndrueshëm i resursit ujor është interes dhe përgjësi e gjitha palëve të shoqërisë, duke përfshi gjitha nivellet e pushtetit, edhe shoqërinë civile, edhe ato komunale dhe qëndrore. Këti procesi ka parapri një legislacion i tërë i miratum, duke qenë bindur gjithë si shoqëri, që përveç që do të përfitojmë energji të rifërtrishme, do të ketë edhe benefite tjera të zhvillimit të biznesit, sigurisht përmes taksave të ndryshme, po flasë ato që ka e kemi konceptu, e kemi qenë bindur në atë kohë, edhe përmes të aksave ndryshme të përfitoj edhe zhvillimi gjithë mbarshëm, po ashtu edhe bugjeti shtetit. Çdo zhvillim që bëhet, ka dëmtim, ka degradim mjedisit, për ndryshe koncesioni i adresohet një ligjit veçantë, një procedurë tjetër që nuk mbaret prej një ministrie, në atë kohë kërë nëshuë që pjesa me madhe hidrocentraleve, dhe në 2016 nuk ka egzistu kjo zim administrativ. Nuk ka mundësi publiku të jetë dhe dimas. Nuk mbaj men që ka qenë registru një kërkes specifike në lidhje me këto si një kundërshtim, sepse qasja tërsishme në raport me këto e shëshëris ka qenë shumë ma pozitive. Artimit të qëfar do loj projekti ose procesi lidhur me qështjet ljumore, këtu pobesoj përfshinjën edhe hidrocentrale, nëse zgaboj, po edhe me njënin 28 në ligjë për mjedisin, në cilë është maj hershëm, dhe më thonë, është detyrush me pjesmarja publikut. Tash, në qëfar forme, në këtë rast, me që është i përfshinjë edhe biznesi privat, a duhet jetë ministria ajo që organizën, a duhet jetë bashkë organizim me operatorin, në cili ka marë pëlqim ujor, mjedisore, ku ta duhet për të njësë procesin e hidrocentralit, ajo është qështje që kisha pas dëshirë ta dëgjojnë nga ju, nëse është mbajt ndo një takim me komunitetin në rastet të ndryshme, por specifikisht sot kisha pas dëshirë me më tregu për rastin e Kelkosit. Me që rishta zi, pavarësisht që është jashtë mandatit ton hetues, rishta zi është dën leja edhe për këto dy operatorët e Kelkosit, për fej ljumbarve të dy, kisha pas dëshirë të di a ka pas qëfar dëlloj takimi me komunitetin të organizuar nga investitori apo nga ju, me komunitetin në Deçan apo edhe me komunitetin e shoqërisë civile që merret me çështjet mjedisore në përgjithësi, dhe nëse po, sa ka qenë ajo pjesëmarrje dhe a janë marrë parasysh ato kërkesat të tyre. Projektet e Kelkosit janë pjesë e shtojcës 2 ose aneks 2 edhe në direktivën e planit, cilat duhet shërtuar rast pas rasti.
domethënë nuk janë obligative për lirëse. Të gjitha projektet cilat përfshihen shtojcën automatikisht duhet të përgatisin një raport vlerësimi të gjinë me lesë. E kanë obligative. A ju e thatë një leq nëse nuk gabojt të procedurës administrative ku e për e shtërë partneritetin? Partneritet publiko-privat. Ndërkohë që ligji mbi ujra është shumë i qartë kur e thekson se cilat raste për duhet të shkohet përmes procedurës së koncesionit. A është uji, resurs, natyror në pronësi publike.